Atëherë edhe një herë ju bëjmë dije që kërkesa për interpelancë është refuzuar prej meje dhe bazuar në nenin 89.3 regulores, pasi e dëgjuam kërkuesen e interpelancës, pa debat hidhet në votim. Kush është dakord për mbajtjen e interpelancës? Kush është dakord për mbajtjen e interpelancës? Dakord, kush është kundër? Atëre kërkesa e deputetës Sina Zhupa bie, vazhdoj me rendin e ditës. Ajde, numrojmë mirë, dakord, dakord, dakord. Kush është pro edhe njerë, numrojmë votat, sekretaria. ...25 vota pro, kush është kundër? Jam edhe unë. Vota kundër, atëherë nuk pranohet kërkesa e deputetes Zhupa. Vazhdoj me rendin e ditës, akti normativ numër 11, datë 29.7.2022, për disa shtesa në ligjin numër 8926, datë 22.7.2022, për formën dhe për masat e flamurit kombëtar, për mbajtjen e himnit kombëtar, formën dhe për masat e stemës së Republikës Shqipërisë dhe mënyrën e përdorimit tyre. Po, zoti Spa. Faleminderit zonja kryetare. Dëshiroj të sjell edhe një herë në vëmendjen tuaj një problem i cili është bërë kronik që nga tetori i vitit shkuar për radhën e diskutimeve për çështje të ndryshme në parlament. Ju e kam ngritur vazhdimisht që një grup deputetësh po e trajtoni si deputet njerëkës. Në çdo si armiq, me drejt, si thot zoti Noka. Në çdo listë diskutimesh, ne jemi të renditur të fundit. Përse mbahet ky gjendrim? Nëse ju padrejtësisht na keni caktuar të jemi të pavarur, kur nuk ne jemi pavarur dhe rregulloria thot që e bëj unë deklarimin, së paku na trajtoni me një fije dinjitet, në kuptimin që alternojeni atje ke lista. Një nga grupi i pozitës, një nga opozita, një nga grupet e tjera parlamentare dhe të katërtin atë pestin na vendosni një nga ne, armiqt. Ose vendosni dy nga majoranca, dy nga opozita, dy nga grupi Fatmir Mediut dhe vendosni një nga ne. Sepse kjo nuk shkon, është e turqme. Edhe njerë, ju lutem, s'ka nevoj t'a bënim korëzër është aty, se po dëgjoj zotin Spahu me shumë vëmendje. O, flamur, një minutë. Unë kam qënë tetor, shikojni gjitha listat, jam i fundit që diskutoj. E mbyll. Po mbëlsia më e madhe jeni ju, ne duam t'ju dëgjojmë ju vazhdimisht, aqë më tepër që kemi një dy vjetë që nuk ju kemi pasur midis nesh. Dhe për çdo gjë që thua, hedh vetëm batuta. Dhe nuk habitem sepse me saçin je rritur. Ta kam thënë edhe një herë, te ura lanës, atje e ke marrë edukatën. Edhe një herë zoti Spahu, me gjithë rrugaçët dhe idiotët e Tiranës je rritur dhe këtë reflekton këtu në ku. Mbaroi kërkesa. Po zoti